I shkashtë i është dru, është një smuje drunit. Smuje drunit zakonisht, po kje përdurë do më honë, e përdurë nëse bletën, kur ta t'i mëjsh me tënë, nuk e... Do më honë, nuk e sezon shumë. Edhe nuk ka kimikale lidhe me ta, se dikush i t'i mënë edhe me... si dvove, po ka edhe me tuda t'yne, po unë e kom po ma praktike si është e ishkës. Ishk e drunit tahit. Gënë të shkërtin e blit, do mund sa tjesi është edhe si kom shti për palen, edhe e demonstrujmë ato në tjetër. Nëse po, nëse është asimi e prevujmë edhe për katën mja qitë të kësoj. Do mund, se përket kësoj, kjo është një fund antivaru. Ne? Një fund. O është antivaru plastike se cila nxjerrët po lini mes që një farë kafazet. Kje ngjyra si o këtu, do mund, kje potezi, montohet. Zakonisht e monton këto. Sukur këtë me tu si është, do mon është e hekur, do mon, atere, ja, bleta hen drejt për zrejtin në të. Po kur e merë bletën, e monton këto, faktikisht javnon kurthen e polenit. Mm-hmm. Do mon si e nxjerrën polenin në këtë pjesën e përpashme. Këtë kurthe kom pas nume që dy ure kom shti, atere shumë so ka pru polen kje blet. So ka mujt për me nxjerrë polenin. Këtu është funin. Si kem nxjerrë na polenin, do më honë se i kena shtu dikon që e për një atë dy orë. Ja, kjo është poleni i bletës. Do më honë e vënë kafazin e tje për para, edhe këtu bjen him bleta në mjetë kafazit, në mjetë këtyne, bjen transportit do më honë si vjen. Prej malit me polen, him këtu dhe për tonë, këtu së një nxjerrë kom të veta, do më honë bjen poleni, bjen këtë kafosin këtu, këtë depun, edhe këtë me tu do më honë shkuj me nxjerën polenin, kur është kua e përstashme për nxjerën e polenit. Tash, që këtë polen? Qëka bohat me të qëtashti? Po, që këtë polen, do më honë bleta, pa që të polenin nuk është zhvillim, do më honë zhvillim të fort. Faktikisht, këtë polen përdurët edhe për mjekësi. Do më honë qëtë formë, që shëgohë? Po, jo këtë formë, këtë qitet poleni dhe teret. Tjerët poleni edhe përdurët me përzimet me altës, përdurët i hanë dëmonë e mere hanë thotë. Kjo është për imunitet shumë të furt, kjo ka dykun për një 5-6 muja, ka si jep rezultat shumë të furt. Zakonisht e përdurë i këta, po pak e marë polenin, po zakonisht e marë polenin të bletat pak ma të furt asë jenë, po mirë ku të bëjnë dorën e bletat, jau një mëj me polen, ose gjatë shtimit të omav, do më honë omat kërë i qili. Do më honë kërë e kanë drimin e omav si bëj. Ta se e marë bletën për zotë, sila bletë ka omen, ma të më shumë, do më honë. Zakonisht më nuna milion dy vjeqore, ma shumë të tre vjeqore e omen, në në porkët. E ta shkërë e bëj mes aparaturës, ushimin si aja bletës, nësi nuk kotë mjaftu shumë natyra, ja jep do më honë mjolte me përlen përzime. Si kur jep mjolte me përlen, del oma shumë cilësore. Me furt. Me furt, del do më honë oma del shumë cilësore. Do më honë për këtyne oma, i kom dykon 30 omav. Do më honë, është oma autoktune e junja, si e përdurëm do më honë në Kosovë. është karnika, është bukfosi, do më honë, po zakonisht... Edhe herë më faqë, sa jam natë. Oma, autoktune. Karnika dhe bukfosi. Dëmohon këtu janë emrat shtetëv. Shtetëv dëmohon bletëv se të kaj dëmohon e kanë prej ordën e karnika, kaj dhe ka prej ordën e bukfosit, po zakonisht bletëa dëmohon bletë autoktune e junja, se është e Kosovës, aja është me përstashme për teritorin të unë, si për shemblë këtu. Unë e për 2-3 loja se kam, bletëa autoktune, me këtë nërësin të emët, 860 metra në bidetore, mu mje për rezultat ma mirë, më dimnën ma mirë. Dhe mund zhe përket verës, hisë ma mirë bleta, të fillën, bjen në këtorë ma tepër, si ko kushtet, kushtet i përshtotën, dhe mund, kësoj natyres të unë, si e kim këtu në... Livadhe. Livadhe këtu.
Atëherë demonstrojmë qito. Edhe kjo bletë është për momentin. Edhe kjo është, e ka të vendosë për polen. Por polen e ka të vendosë. Ta shkje është model tjetër e plastikës, po këtë model do mohon për me morë me hikë pikafozit polenit. Atëherë shkujmë. Ja zgjenujmë qëtë dyja. Qëtë dy hyrjet. Edhe këto, që si për shemë dhe kjesi është, këto, se mos të nëbesas një, këtë derën e shtymë të poshtë. Ta është bleta hen, drejtë po zrejti hen, me polen, hen rrana kushjes. E ko ma letë, e ko nuk e, faktikisht, hen këtu, nuk ko si janë zerë polenin, si bjen në kafas poshtë. Qëto, ka po i sigurojnë qëto farë plastikës? Po, plastikë e zakone, qëto i komble, këtu i komble në Prishtinë. Ka, do më thonë. Po, ka, këtu ka vena, do më thonë, ka vena, zakone, si marë, sene për blejt, dhe mua ma tjepër, e ka mes një të pudujevës, si mujtë jacik dhe mujtë e falenderoj shumë, se shumë më kalon ndime, shumë më kalon dhe mua në këshila. Dhe mua bashkëpunim, kemi... Bashkëpunim, po, me Regje Beqirin pudujevës kam shumë. E përshëndesim në Regjepin. Po, se është shumë një njëri shumë i sakë, shumë njëri korekt. Dhe mua faktikisht jem të ashtë për momenti 2-3 shukësi, jem si kemë bashkëpunim me zveti, këshila me zveti, gjithë të senën, dhe mua në kemë me zveti me ta. E marë zakonisht të ajë senët. Do mund është e njëta, si këna ma herët, që po, po e njëta me të udo, është do mund kje vetë me ko funin me... Ma ndryshë. Po funin, kje është, aja është me një fun, po ja, kje është me dy funa, po. Si për shemë. Që kje, me të njëtin ku do mund u hi. Po aja bletë është ma pëndure, se sa kje bletë a kje. Sa aja bletë është me dy koqe. E pse po, shumë gjush kjo, disa po, gjush. Në vore të ashtë polenin të cila lule ka marë. Do mund këtë vore lule. Po, vore lule. Se do më honë të ashtë e për këtë ke veni ju në si është, veni ju në ka me mija lule ka. Po këto po vrej 3 njërsh për ndukë? Po do më honë ju këto jënë dykon e 3, 4 njërsh e dykon sa përshë, 3 njërsh e, 3, 4 do mos jenë. Po këta ashtë si këtë për lini do më honë qëto është jenë lule zakonisht jep ke pjesë e koznicës nalt. Ke pjesë do më honë se ke pjesë të ashtë faktikisht e ka është shumë në zhvillim të mirë. Si me honë zoti me marrë dhe koha pak. Një kashore, atëherë të kje jep rezultat këtë ven. Atëherë shkuj me hopëm koshiren. Që kjo është koshira një kotëshe? Kje koshira është një kotëshe, kje koshira i ka 10 korniza. Dëmon, kje është, halo është e pa përgadit për kotin e dytë. Dëmon, nuk e ka mizat e mjaftushme, për me dorë në kotin e dytë. Dëmon, pe hopëm qëto në bozë kësoj, e demonstrujmë nëse ka rrit atë qëllimin e vetë për me qitë në kotin e dytë këto. Kjo është ushqyse. Kur nuk sjell natyra nektar, jem të obliguam, sikur këtë kohë, jem të obliguam gjithçysh me marr me ushqy bletat. Me çka? Me shky. E ushqim zakonisht me shërbet sheqeri dhe po goqe, po zakonisht unë e përdurim ma shumë shërbet në sheqerit, me dhe vitamini, po goqet nuk i përdurim se sistemin si e kam dimnimit bletës, e kam si kornizat me mjarë gjatë dimnimit ja laone për minajt. E shofë se ka është bleta dimnume, në atë metodë do ne marasi. Ja, kje do më honë është koshirja me 10 korniza, po prapë se prapë nuk është e bo me apet për katë. Se ka është prastin mrena kësoj pjese. Po të bëhë përka, po shumë, unë pisho do si vështima. Po, vështina. Zakonisht zhenimi. Po, po, vete po këto, ka vete ka përnu. Ta si për shumë, ta është te kje shkuj. Kjo është korniza e 10. Zakonisht kornizën e 10, shtin pëlen edhe nektar, ose shërup që qirin vorës e shka i ofron natyra nëse s'ka atë reko. Si për shemë, ja, kje dhe mon është këtje. Që buka e bletës është kje me ngjyrë kofe. Sa shifet? Buka, po. Po, buka bletë. Po, që kje, e ngurë. E ngurë. E lëngshmi është, dhe mon është nektare, ose shërupi që qiri për momenti. Për momenti nektare. Shumë pak kanë sjellë këtu dëna, pak e heqë, po është shërupi që qiri si më ka deshtë me ishyse, më shishku. Për këndra zesh, ka mujna me vrejt të këtu, mujna me vrejt, ja, kjo është moshkulli. Bombari për nëryshës jështë. Kjo është njësi nuk therë, nuk ka thercë. A ka shumë? Po, ka,
ko zakonisht këta për këtu është varet se sa i vijnë për ndrimin e omës bretreshës. Nëse është bretresha normale, nuk shtin as sa tepër domthonë meshkuj, po nëse ka nevojë bretresha për ndrim, shtin bretresha. Domthonë zakonisht e ka rezervën. Dhe faktikisht si i bën, po nuk ka si fekunduhet me moshkuj të vet koshera. Fekundimin e bën me moshkuj të huj, jo me gjak të vet. Jo me, dhe më në shkon zakonisht me të hujnë. Dhe më në shkon me lyp të ashtë. Se në mbretresha gjatë fekundimit mund të shkon dhe në 8 km lërsi. Kilometra? 8 km lërsi. Se për shemë dhe kje. Ja, në forme e kësoj si ka njësë për me bo qibukun. Si kjo qibukun? Po, kjo fillon me bo qibukin të. Sukur kje. Po ju, kjo është mund më konë qibuk i rejshëm. Ju në metodën originali dhe më si është. Për sa kohë arrin me mush, për shembull, ne si rami me mjalt. Me mjalt. Varet e fuqia e punëtorit, se tash ne si një koshere, është e mësht. Me miz mirë, do më honë, me pjellje me miz mirë, atëherë arrin deri në 40.000 miza të ka një koshere. 40.000 miza, do më honë, ka një koshere. Folet për një koqe, jam bretresha. Kjo jam bretresha me pikë të bërë. Po pëdrej? Po, ja, ja kjesë është. Do mund qëre, është e qetë, po në do muhon, normal, është e shlirë, ju do muhon si ka zakonisht kjo është bedrejsh 2 vjeqare, nëse shef do muhon, ja këtu? Kjo është një rocë, do muhon rocë a junë, rocë. E junë? Po, rocë autoktunja, rocë a junë. Do muhon e ke blejtës. Kjo zakonisht e ka njësë me shti, ka shti pjellje ditore, këtë kërnisë. Bjellja detyre, nëse moni me vrejt, është vetëm pej. Ka do mon, për këtu sa po shafone, bjellja detyre, deri në bjellja, 4 detyre do mon, si njësë me plas lavrat. Atëherë nëse, më da si, të ta... Ja. Bjellja detyre është vetëm si pej, si sile do mon. Do mon, një bjellja si e ka shtu veza, do mon, mrena, oma mrena sudit. Po bjellja 4 detyre është, diri këtë formën, ja këtu, si e ka formu krymin. Kjo do mon është pjellë 4 ditore, kjo është pjellë 3 ditore, si e ka si. Pjellë 2 ditore asoj është, ja kje këtu, si ka njës me bo plasin, do mon me plasin e lavraf. E krymit, për ndryshe. Ta shkuj me pjellët matë, si për shemë, tash është kjo pjellë embilt. Si cika në maherët dhe më hongë tu, ja këtu si për shemë, kje... Si sigurën, dhe më hongë, që pëllini, ku ka rrethet, pjelljes dhe më hongë, nektari, për në ryshit dhe më hongë mjolta, ja pjellja, kjo është pjellë embyllur. E pjellë embyllur dhe më hongë femnore. Këtu, matë mëdhasi jënë, kjo është pjellë e moshkullore. Do më pjellë e femnore dherë 21 ditë, pjellë e moshkullore dherë 24 ditë. Do më moshkullë e dherë 24 ditë, 5 ditë e si ka vizë. Do shumë të hasu me se mune më hasë për ju, si nuk është prapë, nuk është në gjendje të rëjitjes kje. Kam dëgju që i dëmton, për shembull, bletën, mini, ose onza, ose po, grajzi. Grajzi, po, zakonisht, grajzit i dëmtojnë shumë janë shkatrus bletës, po unë e përdori, do më në atë moment, si e shosë si ka grajzi, i përdori nuk ri pa kurtha kur. Kurthat grajzi. Kam koshere, rezervë, edhe zakonisht i marrë të anaj përdurja të si kurthat të grajzit. Ja si përshemë, të shumë i sot të hopëm, a kem një... Ka njësëm në ashtu vesë që tu, apo ju kosherja. Tu, ju nuk ashtu. Zakonisht si qibuk. Po, ja si përshemë të.
Ka nisë me shtu pak si duke si kur me lëj ujë. Dhe mon, me sa shifët që të. Është një lëj ujë dhe mon, si lëj longë i tynë, si shtuinë, por para se pastrimi, para se me ardhe, koshira me... Dhe mon, mbretresha, me bo vezën dhe me formu amzurin. Kje me sa shokë ko, ko pjellë shumë mashkullure, kje dënë ose të rëjës, ose të ndrajt betreshen. E këtu ka shlu, do mon, pjellë e tre, dhe pjellë e mbyllër. Do mon, kanë janë hopë, do mon, kanë qelë pjellë e mbyllër, tash ka shlu, do mon, pjellë e tre, komplet, do mon, betresha.